Luta, si ndihesh nëse merret vendimi ti nuk do të jesh më në ekranet shqiptare? Ah, do ndihem keq. Si të ka ardhur ky debat në lëkurën tënde, duke qenë se ke provuar atë magji të asaj kohe? Bie më një mendje që të paktën në aspektin profesional ka qenë një atmosferë patjetër. Megjithëse fëmijë, por Erman, nuk është kaq e thjeshtë që të diskutohet kjo gjë në një emision, në një pasdite. Pasi me këtë gjë janë marrë dhe njerëz që janë të fushës, të artit, të kinematografisë, kanë dhënë mendimet e tyre, por... Si të ka ardhur në ndjesim personale të Uta? Në ndjesim personale, jo gjithçka duhet fshirë. Jo gjithçka. Unë, për shembull, edhe filmat që shoh sot, ku ka ideologji, ku ka dhe ndikim, mua vjen për të qeshur, them drejton. Do me thënë, nuk më bëm për shtypje. Nuk me ndoj që këti brezit të ri sot që ase ka berin fare. Sa unë e shof me fëmijët e mi, do me t'i bëjmë për shtypje fraza, ose që për kundra si qeshin, thonë, pse e mbanit këtë foton, që të regon të kjo foto, osa për të qeshur, nuk ishit fëmi, prindri tuaj që të vinin si që vëtë ti tonët, sot fotografi, po duhet vën fotografi o dhe i si të tjerë, jo gjithçka, në qo se ka, do me thënë, ka dhe që duen te i kaluar, ka dhe që mbase do në i retushim. Pra, thua që duhet le më shumë në ndërgjigjen qytetare, se sa të shkojë deri tek masa drastike të anullimit, të transmitimit të disa... Se dyshin ndërgjigja qytetare ka arritur në ato nivel sa të endan vetë vetiu gjën, se i bie që dhe një film që ne shohim për kotë për them për Gjermaninë naziste, ku atje ishin të rinjë të fashistë me politikën, dhe me thënë që ishin komplet film me ndikim ideologjik, të mos i shojnë, themi që nuk e donë të asini, po e donë një të lerën atërë, se ndryshë nuk do bëjë lufta. Dhe me thënë... Po janë censuruar në Gjermaninë filmat e naziste? Jam shumë dakord. Jam shumë dakord me këtë, por edhe që ti bjem këshu, dhe me thënë, të heqesh gjithë shka, nuk e dimba se kjo është mendimi imë, por ato që kanë me të vërtet një ndikim që te kalojnë, se ka dhe firma që te kalonin. Për shembull, cili film në optikën tënde, edhe si një personazh brënda, po edhe pastaj si njëri jashtë kinemas, kush me ndonë që në faktër male ka të te kaluar këtë propagandën apo në gjyrimin? O, super gatita ka shpeto për këtë. Dhe gjo, filmat që kishin të bënin me luftën sidomos, sepse mos të arrujmë dhe përpjekjen shumë të madhe të kinastëve shqiptarë, të regjizorëve, të skenaristëve që kanë qënë edhe një grush ndaj regjimit, të mos të arrujmë dhe këtë gjë, se ata kanë sakrifikuar në djenin time dhe të gjithve ne, kanë sakrifikuar për të nëzirë këto vepra që ne kemi parë ndër vite, sepse gjdo gjë shikoj, retushohej, klasifikohej, dim si ishte kontroli. Por, disa filma që kishë të bënë me ngjarjes të mos luftës dytë botërore, mendoj që kanë qënë shumë të tejkaluara, shumë të zmadhuara, shumë, dhe me të përtej, përtej historis, përtej të vërtetës. Profesor, na duhet debati, por a duhet të ndalojmë transmitimet e tyre në ekranet publike? Shiko, unë mendoj që kur flitet... Se këtu është besoj shashka me madhe, të ndalohet transmitimi tyre. Që kur flitet për ndalim, ose jo ndalim, dhe që kur flitet për të gjithë filmat në blok, si që janë, që bëhet fjalë për 300 filma artistik, diku 200 vizatimor dhe një 500 ose më shumë dokumentarë. Që kur flitet në blok për të gjithë bashkë, të merret një vendim, që kur thuhet që alternativa është o ndalim, o lejim i pa kontroluar, për mua debati shtrohet gabim. Duke se kjo është gjitha po ashtu diktatoriale, në një shtetorik. Shtrohet gabim për ta dështuar debatin. Është e njëjta gjë që kemi bërë me dosjet. Ne nuk i kemi hapur dosjet, unë se kam lexuar timen, ju se keni lexuar tëndën, apo të prindërve, apo të njerëzve tjerë që na kanë interesuar. Dhe gjithmonë debati ka qenë, a duhet zgjidhen, apo s'duhet zgjidhen deputetet që kanë pasur dosje. Duke ushtruar kështu, ushtruar për të rrëzuar. Sepse të drejtën e zgjedhjes ti nuk e heq dot askujt. Për të kthyer te kinematografia. E para njerë sot është e pa mundur teknikisht të realizosh më ndalimin. Me hyrjen e teknologjisë digitale. Shpëndarjes në YouTube, në kanalet të tjera. E faqeve online, e faqeve të internetit që kanë filma. Ti do bësh që sharakin që fëse të ngresh një policit, kontrolosh njerëzit, e ka parë filmin malet me lerim buluar apo jo? Si do të bësh? Do të kontrolosh celularin, kompjuterin, do blokosh faqet e internetin gjithë botën. Kjo është absurde. Absurde është gjithashtu të thua që jo, nuk pengojmë asgjë, sepse mbrojmë lirin krijuese, mbrojmë punën në mundit dhe djerësën e artistve, kjo është prap një pesme hiqë. Artistë mrekullueshëm e bën statujën e Enver Hoxhës që ishte në sheshin Skënderbej. Edhe këshin bërë shumë mirë për standartet e kohës, por ne sot nuk e pranojmë atë. Dhe ne nuk themi që ta mbrojmë punën e artistit, mundin e artistit, ta lëmë Enverin aty ku ishte. Tani, unë e kam
kam marr pjesë në këtë debat, në mos gaboj para 5 vjetësh u thapur për herë të parë Agron Tufa dhe Erald Kapri. Po në 2017. Po. Po, Agron Tufa ishte drejtori i Institutit të Studimeve të Krimeve dhe të Pasojave të Komunizmit, ndërsa Erald Kapri ishte antari i bordit të rregullator që merret me mediat. Dhe qëndrimi im ka qenë ai që kam edhe sot. Nuk mund të ketë ndalim në blok, nuk mund të ketë legjim në blok kështu siç është, dhe nuk ka nevojë për nisma të reja ligjore, sepse e kemi ligjin. Kemi një ligj të vitit 1996, pra 26 vjet përpara i miratuar. Ligji vazhdon të jetë në fuqi, nenet 10 dhe 11 të këtij ligji parashikojnë ngritjen e një organi që quhet Komisioni Vizionimit, që merret me i cili nuk ndalon filmat, se filmat duhet të ndalojë gjykata, nuk mund të ndalosh ti apo unë. Por i klasifikon. Që do të thotë, ky film që ti e ke bërë në 47-ën apo në 2022-shën, nuk ka rëndësi fare, është i përshtatshëm për këtë lloj publiku. Fëmijët e keq kuptojnë. Nuk duhet shfaqet. Ne jemi ndoshta, sepse kam kontrolluar gjithë hartën e Europës, por në perëndim sigurisht nuk ka shembull si hyni, vend që nuk kemi komision censure në kuptimin e klasifikimit të filmit, jo të bllokimit. E kuptova. Prandaj është ndryruar te termi, sot në botë nuk quhen më komisione censure, quhen bord e klasifikimi. Të gjithë televizionet shqiptare shfaqin filma të huaj dhe vënë me një pull në poshtë ekranit. Ku e marrin atë pull? Kush e cakton atë pullën? Ne ja marrim bordeve të huaja. Kur marrim DVD-n e filmit, shikojmë se çfarë klasifikimi ka bërë vendi i origjinës. Po filmat tan kush i klasifikon? Po grupmosha të caktuara, po orare. Po programet televizive? Kush i mbron fëmijët tan nga pornografia, nga dhuna? Në fakt ama duhet të jetë aty, po e pasere kemi parë ama në gjumë, kështu që në këtë drejtim. Po mirë, pra ama mund të bëj këtë gjë, të paktën për pjesën e filmit, të kërkojë zbatohet ligji kinematografisë, të ngrihet bordi i vizionimit. Për pjesën e vet, ama ve duhet të ketë komision klasifikimi. Edhe ky emision, po të ishim ne një shtet normal me ligje, një shtet ligjor, që është në fillim të sezonit, do të kishte marrë një licencë. Dhe juve si drejtues do t'ju thuaj, 1 2 3 4 gjëra nuk i thoni dot. Si e në ora 4 pas dite, fëmijët janë zgjuar. Në fakt, po, ne për kortezin në çdo hapit programit japim shenjat konvencionale, Leo, një debat i cili vjen për të arruar problemet e shqiptarëve, se ka dhe nga ta që thonë që nuk do të shkojmë në asë një pik në këtë debat, po shqiptarët e duan shumë kineman, ne jemi lidur shumë me personajët e kinemas shqiptare, dhe hajde të harrojmë problemet më të mëdha që zgjej. Më duket një rikthim në skem pas 5 vitesh, nga 2017 është pothuajse në të njëjtin fokus. Tashmë është iniciativa pak më shtrirë se është propozim ligjor që ka dalë në parlament nga opozita, por në këndvështrimin tim palët e interesit, të cilët kanë qenë kinastët shqiptar, aktorë, regjisorë, skenaristë që jetojnë dhe kanë qenë pjesë e këtyre, kanë pranuar që kanë realizuar filma të paktën dhe në inserte dhe në daljet e tyre publike, nuk janë pro këti blokimi total, si që e tha dhe pak më përpara Kastrioti, është një gjë krejt normale, sepse në qo se ti thua, do bëjmë totalisht, atëherë po kalojmë në të njëjtën censurë. Dhe ne me një rëndë... Andaj tash, po kalojmë simbolikisht në një diktaturë artistike. Diktaturë tjetër, artistike, dhe në një mënyrë të tillë ti nuk mund të marrësh me një të rëndë të lapsit, sepse ne flasim për kineman, por dolën dhe simbolet. Atëherë ne kemi edhe mozaikun në fasadën e Muzeut Historik Kombëtar, i cili është në proces restaurimi, që ka simbolet të kohës. Kemi artin pa morë 5000 vepra në Galerinë Kombëtare të Arteve. Kemi edhe letërsinë e cila e ka këto. Pra ne do fillojmë të kemi një projekt ligj për të bërë një, le themi, një ndalim në fusha të ndryshme duke nisur nga kinemaja. Mendoj që duhen parë gjithë këndvështrimet, edhe në aspektin estetik, edhe në aspektin propagandistik, edhe në aspektin e vlerës historike. Në fund të ditës, kjo është historia kinemas shqiptare e shkruar me partizan, me gjerman, me ballist, me copëzat të jetës sociale që sot në kineman shqiptar mungon, se ne vazhdojmë kineman të shojmë si një gjë egzotike, edhe pse prollojmë sot në liri. Kemi burnesha, kemi gjakmarje, dhe në qofse ne do të kemi panoramën e pazullit të jetës sociale të ditëve tona që do të shohin fëmijët e mi brezat në vim, nuk është ekzistente. Pa problem vetëm për festivalet ndërkombëtare. Tek lista me filma të propozuar nga Kastrio Dervishi, ish drejtori arkivit të Ministrisë së Vendshme për të mos u transmetuar, kam gjetur disa filma që shqiptarët kanë lidhje shumë të fortë. Për shembull, për ndalimin i Beni Ecën Vet. Theksi vihet mi paraqitjen e jetës në fshat si një jetë më e mirë se ajo në qytet.
propaganda e vendosej tek shumë fëshimi i perceptimit se fal regjimit gjërat ishin ndryshuar rrejtësisht. Për këtë arsye duhet ndaluar transmetimi i Beni ecën vet. Udhtim në pranverë. Sipas dervishit, filmi duket sikur është nisur jashtë propagandës, por në mjaft pjesë vendosen këngë dhe foto kushtuar Enver Hoxhës, duke shfaqur një adhurim që afrohet neveris. Duhet ndaluar transmetimi. Po them për filma që ne kemi lidhur shumë. Dimri i fundit për shembull. Në film ushtria gjermane merret me disa gratë të fshatit, a thua se kjo ka ndonjë rëndësi të madhe. Krijohet përshtypja se ky fshat duhet të ishte Stalingradi, thot dervishi në analizën e tij. Dulkuqet mbi mure. Ajo që në film përcillet me dram dhe patriotizëm, me poezi të fanolit, në fund mbyllet me shprehjen e mësuesit Luan Sina, Timo Floko, ja pra të dashur fëmijë, kjo është Partia Komuniste Shqiptare, është ajo nën për të cilën ju kam folur. Sikurse e thot dervishi, fëmijët bëhen spiun të komunistëve dhe në fund shfaqin besimin tek roli i Partisë Komuniste. Administrata jetimores paraqitet e pashfirm, shfaqet edhe roli ekonomisti të jetimores, që sipas dervishit, në të vërtet këtë funksion e ka pasur babai në Xhmije Hoxhës, fakt të cilin sipas tij skenaristët nuk e kanë ditur në thojza. Të ndalohet lëlkuqe mbi mure, zonja nga qyteti që ne adhurojmë më shumë. Një nën nga qyteti vendosën ndjek të bijën që është caktuar me punë në fshat, atje ku kjo e fundit ka plot paragjykime, por që në fund i hedh poshtë. Edhe pse në tërsi plot situata gazmore, thuhet në propozim, propaganda shtete theksuar në të. Jeta aktive në fshat është fokusi kryesor, ndërsa edhe ngjarjet më të vështira si përmbytjet paraqiten si lehtësisht të përballueshme ndjes nga angazhimi vullnetar. Sipas dervishit, ky film nuk duhet transmetuar për shkak se paraqet një imazh krejt tjetër të fshatit, ndryshe nga mizeria dhe varfëria që mbizotronte në ato kohë. Tom ka dhe shokët e tij. Një grup fëmijësh përballen me ushtrinë gjermane. Pikërisht ky fakt cilësohet nga dervishi si një banalitet. Teksa e përfshin në listën e tij të filmave që nuk duhen transmetuar, ai ironizon duke thënë se ushtrisë gjermane arrin t'ia kallë një kalamar nga Berati dhe shokët e tij. Megjithatë, realizimi i mirë artistik bën që ky film të jetë ndër më të ndjekurit. Në YouTube ka mbi 334.000 klikime. Nëntori 2, dervishi është i mendimit që të mos transmetohet, edhe pse në tërsi ai e pranon se filmi është përpjekur të qëndrojë sa larg ideologjisë dhe ndikimit të komunistëve. Por ai e vë theksin tek nxjera në pas si protagonist i disa figurave jo të spikatura si për shembull Hysen Hoxha, xhaxha i Enverit, problem ky që duhet të kishte disi njohuri më të thella për historinë që të kuptosh thjesht duke parë filmin. Dora e ngrohtë, se edhe ky është një film shumë i komentuar. Zgjedhja dhe zgjidhja e problemit ofrohet nga partia, shokët e klasës. Sipas dervishit, Dora e ngrohtë është film tipik agitativ i mbozotruar nga parimet e luftës së klasave dhe për këtë arsye të tjera duhet ndaluar. Duhet ndaluar. Si të duken këto analiza dhe këto propozime? Mua. Po flasim për filma që zonja nga qyteti, Beni e të vetë. Me thënë të drejtë, zonja nga qyteti, vazhdoj e shumë me shumë kënaqësi, keq më vjen. Sa miliona herë mund ta kemi parë? Nuk e di, dhe gjithmonë, sa herë që shfaqet, unë nuk e di pse, më pëlqen. Edhe vazhdimin e shoqja nga fshati. A mund të çedukohet shoqëria shqiptare nga zonja nga fshati? Apo shoqja nga qyteti? Unë nuk e besoj. Jo, nga Tomka dhe shokët e tij? Dëgjoj, tham që për ca historira, dhe me thënë, se dëgjoj ato që një fmi i vogël, ne e dim këtë që tre fmi nuk mundet dot të... Pra ti e shikon të papërfitshme që masat të ndikohet nga këto elemente, ndoshta edhe propagandë. Për mendimin tim, mbase unë jam e gabuar, mbase unë jam e gabuar. Profesor, si të duken analizat këto justifikimet e kapra në detaje për çdo film? Unë mendoj që opinioni një Kastriot Dervishit vlen si një nga opinionet në debat, okay. Një debat që duhet bërë. Jam kategorikisht kundër asaj që ai thotë të ndalohen, sepse e shpjegova e para, nuk duhet. E dyta është e pamundur që ta bësh ndalimin, çdo më thën ndalim. E tham këtë gjë. Por unë jam që duhet këtë klasifikim. Klasifikim sot kanë gjermanët, kanë italianët, por rrim tek vende që i njohim pak a shumë më mirë se kemi pasur lidhje historike, kemi emigracion. Janë vende që kanë dalë nga diktatura të dyja. E thash pak më parë, në Gjermani ka ende sot, në mos gaboj, rreth 32 filma që janë të ndaluar të kohës së nazizmit. Italia ka ndaluar gjithashtu ato që i quajnë telefonat, filmat e telefonave të bardhë. Madje ka raste edhe në kohën moderne, sot, filmi i titulluar i quanim Kaçak, nuk është ndaluar me vendim gjykate, siç është ndaluar bie fjala Tango e fundit në Paris shumë kohë më parë, po është de facto i ndaluar se nuk e transmeton asnjë media, nuk e distribuon asnjë kompani distribucioni me DVD apo me Blu-ray. Opinioni i dervishit do duhet të ishte një prej atyre njerëzve që japin opinion, po që duhet debatuar, sepse për shembull, ai nuk ka përmendur në një listë një film që unë do ta vija të parin.
gjithmonë jo për të ndaluar, po për të klasifikuar si film që shfaqet vetëm pas mesnatë. Filmi Furtuna. Në ka film Qesharak. Qesharak me kartona. Po Qesharak, që tregon sikur gjermanët dhe italianët mund t'i vrisin me llastiqe. Po. Dhe pastaj shtrohet pyetja pse luftonin partizanët, qoftë ishte kaq kollaj të vrisnin gjermanët. Pra ka falsifikim të historisë. Po çfarë ka më të rëndësishme? Ka një falsifikim tjetër që është më i rëndë se sa ky. Ka një paraqitje sikur shqiptarët në luftën e dytë botërore nuk janë ndihmuar nga anglo-amerikanët, por janë ndihmuar nga rusët, nga sovjetikët. Kemi një personazh, një major sovjetik atje dhe nuk kemi pranit të britanikëve. Pranit britanikët paraqiten si bashkëpunëtor të nazizmit dhe të ballistëve. Dhe ka një skenë finale të tmerrshme për mendimin tim, të turpshme që na ul dinjitetin si komb. Kur komandanti shqiptar që interpretohet nga Naim Frashëri, i thotë kolonelit a majorit anglez çfarë grade ka ai, që ne sot nuk jemi më një komb 2 milion, po jemi një komb 1 milion sa ka qenë Shqipëria atëherë, po jemi 201 milion. Edhe shikon nga majori rus atë, majori rus nderon. Që na mbështet. Pra ne jemi pjesë e Bashkimit Sovjetik. Ne nuk jemi më shqiptar i bie se kjo s'ka ndodhur. Dhe nuk ka pse të ndodhë në film. Ndoshta ata janë të vërtetë edhe një shenjë, mos fol ka të vërtetë atë ishte një. Pra do të thoja që Derbishi do duhet të ftojë, do duhet të ftojë në një panel ta jepte debatin. Në listë nuk e shikoj. Jo. Prandaj po të dëgjojmë vëmendje, po në listë. Unë do doja që njerëz si Dervishi, që mendojnë si Dervishi apo kundër Dervishit, të jenë pjesë e një paneli, të autorizuar me ligj, të bëhet një debat. Që merr për sipër të bëj debat, por gjithmonë për klasifikimin, pra të caktosh orën kur do shfaqet, mënyrën e shfaqjes. Edhe grup moshat që nuk e kriptuar e pa kriptuar me normale të ketë edhe një description, një përshkrim Leo për shembull, në sektor raste që thot profesori të nënëzohet. Futuna po, po është regjistruar gabimisht si filmi Kristaq Bamos. Të jepen disa informacione që le të themi bazike kur është krijuar, kushtet që është krijuar. Pastaj përbën një analizë të tipit të tillë, mundet të shkojnë dhe në arkivin e filmit ku janë pothuajse të gjitha çfarë janë hequr, çfarë janë ndaluar, çfarë janë detyruar më pas kinastë të shtojnë për t'ju shfaqur filmi, për t'ju pranuar, për të patur shfaqjen në kinema. Më, Leo, pjesët e hequra nuk janë, janë djegur. Disa prej tyre ekzistonin pastaj në procesin verbal, po procesin verbal po, po digjeshin ato që janë digjeshin me komision në kino studio, digjeshin në bord kino studio. Kështu që fatkesish nuk i kthejnë. Madje mbaj mend kur ka qenë Elvira Diamanti, aso kohë ishte drejtoresh e arkivit, ajo doli kundër, kemi shumë probleme më të mëdha për të dhënë ndihmë, le të themi kinemas shqiptare, sesa të kemi një bllokim total. Pra, un jam pro që të analizojmë, të ketë fashë orare të caktuara, edhe një fëmijë që mund ta shohë, por ju ta ndalojmë totalisht, sepse në një lloj forme ne shohim edhe fytyrën se si në të vërtetë i tjetër sonte vet regjimi, qoftë ata që i prodhuan, por dhe ata që interpretonin këtë pjesë, pra po, që bënë të histori. Leo, fëmijëve nuk është kaq i madh, themi. Pikërisht për këtë lloj kinema. Po ta mendon që vetëm ne jemi brezi që kemi mbetur nostalgjik, kanë ndryshuar kohë, kanë një rënë të audiencës. Unë shoh në YouTube në fakt që klikojnë shumë. Ka filma të asaj kohë që janë shumë të klikuara, gjysmë milion klikime janë shumë të ndjekura në kanalin YouTube, është kjo që tha profesori që në YouTube çdo i bësh. Në mos YouTube në faqe pirate ku janë të gjitha. Po mos ajo on klikon, sidomos këta që kanë ikur jashtë emigrantët e nostalgjik. Me thënë drejtën, nostalgji. Un kam nostalgji për moshën, për kohën kur isha dhe prandaj shoh filmat, për se më kujtohet, do të thënë, është i vetmi kujtim që ti ke sot fëmijët tan kanë kamerën, kanë foton, kanë kompjuter. Pa, duhet të shqetësohemi edhe për anën e motive të protagonistëve, të aktorëve, skenaristëve, regjizorëve, nëse këto gjëra ti ke investuar për fat një pjesë të tyre. Mendoj, po, Margarita Gjej, pa dyshim që ato e pranojnë që ishte koha. Ne dhamë zë dhe figurave të tilla në një kohë të caktuar, ku se cili për nesh nuk mund ta mendonte që mund bënte diçka ndryshe. Pra, në një lloj forma ato kanë nostalgjinë e tyre, është pak e vështirë, siç janë duar, ti thuash, ky film nuk bën, ky bën, është pak e vështirë, por duhet mendoj që ata të cilët merren me historinë e kinemas shqiptare, që din ta bëjnë më mirë, sociologët nga ana tjetër, mund të bëjnë një lloj klasifikimi, një lloj ketë një lloj debati të mirëfillt, siç e thamë dhe më përpara, pra mos jetë vetëm një mendime të caktuara, të marrin një nisëm për të bërë ligjin, pra të diskutohet në të gjitha aspektet e tij, për të parë klasifikimin, për të parë vlerën estetike të tij, sepse në një lloj forme vërtet mund të ketë një portretizim diçka, por mund të ketë një rol realisht të mrekullueshëm aktorit që i ka dhënë frymë atij personazhi. Mendon ti që në vedien ton publike ndonjë film i asaj epoke na paska tronditur ai shumë sa që ne kemi ndërtuar një realitet të gabuar apo kemi perceptuar diçka të gabuar, është publiku kaq naiv?
kjo që tha të Uta që njerëzit e din shumë mirë edhe nuk mund të ndryshojnë nga një batut e Olgës për shembull apo e të tjerë personazheve. S'mendoj që kanë ndikuar deri këtë pikë. Mund të ketë patur të qeshura batutat e tyre mund të jenë përdorur, batutat e filmave vazhdojnë edhe sot që mund janë, të flitën dhe të thuan me njëri tjetër, por nuk mendoj që kanë ndikuar për të krijuar ti profilin tënd apo pozicionin tënd. Nëse nëse nuk shqetson publiku, atëherë kë shqetson kjo gjëja? Profesor, nëse publiku nuk ka këtë lebetitën e madhe o bobo, po shtrëmërohet historia, po realiteti i fshatit i Zonjës, kujt i intereson kjo gjëja më së shumti? Duhet na interesoj të gjithëve, sepse sot ka një debat shumë të madh në Perëndim që ne nuk po e bëjmë, por ne po ndikohemi nga ai debat indirekt. Ka një tendencë në Perëndim për të rishkruar historinë, duke filluar që nga kolonializmi, tipik për të gjithë Evropën perëndimore, po indirekt preket edhe Amerika, ndonë se s'ka qenë vend kolonialist, po ka qenë vend ku ka pasur sklevër dhe sklevër pronar. Është një debat shumë i madh që bëhet sot për rishkrimin e historisë dhe për atë që pala tjetër e akuzon si marksizëm kulturor. Duhet kemi parasysh se letërsia, kinematografia, teatri, mediat, dokumentaret që në mos e glorifikojnë, nuk e kritikojnë kohën e komunizmit, janë sigurisht mësuesi keq për fëmijët. Ata nuk do ta dënojnë komunizmin, nuk do të trembën nga ideja që Shqipëria mund të kthehet në një vend komunist nesër, nuk do t'i kenë shqisat të afta për të perceptuar se ku ka ngushtim të lirive tona dhe ku po rrëshqasim drejt së majtës ekstreme, pra komunizmit, pavarësisht se si mund të quhet nesër. Kështu që në këtë sens unë nuk mendoj që ne duhet jemi të pandijshëm ndaj këtij debati dhe duhet jemi indiferent siç kemi qenë në këto 32 vjet. Në këto 32 vjet me përjashtim të një 2 vjetshi në Mosgaboj 92-94 ose jo, 94-96, pati një radikalizim të qeverisë PD-së atëherë dhe i ndaloi filmat de facto, pa ndonjë vendim, filmat shqiptar. Me përrasim të ati 2 vjetëshi, filmat shqiptar shfaqen mëngjes, drek, dark, 24x7 në gjitha kanalet. Kemi dy platforma me pagesë, kemi platformat pa pagesë të TVSH-s që janë shumë kanale, mjafton ato 3 kanale të dedikuara të filmit shqip, pa folur për të tjerat. Që kanë non-stop filma dhe jo vetëm artistik, kanë dokumentar, më ti mund të shikosh Enver Hoxhën që i këndojnë këngë valla dhe i thotin dorë. Pastaj propaganda është. Dhe pastaj habitemi pse kemi njerëz. Dokumentare ka qenë peshta e propagandës më e madhe në fakt duke shqetësohemi për dokumentarët se sa filmi e ka më të maskuar. Po dhe në atë kohë shkon profesor ose po drejtohen gjithë profesor. Mirë, profesor në këtë fushë. Jo, jo, jam regjisor kaq. Po mirë, po regjisor për mua mbetet profesor. Profesor. Ne shkonim shikonim një film në kinematerë dhe të betohem në atë kohë pjesa më e bezdisur e jona ishte dokumentarët. Ne atë pjesë po s'kishim çfarë të bënim. Që kështu mendoj që edhe sot të dokumentarët le të jenë në arkiv, t'i shohin historianët, të vënë, nuk ka nevojë të shohim ne dokumentarët e kongreseve, të kolektivizimit. Por çuditërisht për dokumentarët flitet më pak. Po, pikërisht për atë duhet, ato duhet flasim më tepër, sepse ato janë, filmi është, unë e kuptoj, ai filmi që të citoj profesori, në fillim fare. Fortuna. Fortuna, ai është një tmerr, dhe më thënë, si ai mund të ketë dhe ca të tjerë, mund t'jenja 10 copë, po që nuk janë filma, e kupton, mos i... Dhe që ja ku dalin prap tu që nuk janë dhe më të shikuar dhe më të ndjekur. Absolutisht, fare, absolutisht. Por duhet të themi edhe këtë, që ne kemi një ligj, 96, nuk e zbatojmë edhe për çështjen e klasifikimit, siç e tha edhe pak më përpara, vim në një, siç e tha Kastrioti, ish drejtori i teatrit eksperimental, etj. Por unë nuk mendoj që kjo është diçka që ne na mungojnë ligje. Në vetvete. Ne gjithmonë duam të bëjmë nisma ligjore, të zbatojmë çfarë kemi, të përmirësojmë ato që janë, mos i hedhim më njan ose t'i lëm, i bëjmë dhe nuk i çojmë deri në fund. A duhet të interesohemi më shumë nëse këto filma shqiptar pas kanë kaq miliona klikime, a mund të flasim pak për drejtën e autorit, a mund t'i japim skenaristëve, aktorëve, producentëve, djersë që u takon? Madje është bërë një debat. A mund të merakosemi për këto miliona klikime dhe t'i japim këtyre njerëzve që kanë akoma shpirt me qira, dignitetin që i ka munguar? A sa mirë do ishte. Ti më vërtet kam qenë edhe në një debat të tillë, se nuk flet njëri për këtë. Drejtat e autorit kur nuk respekton respektoheshin dhe tregonin vetë të paktën kompozitorët e filmave që nuk ishin marrë o 100.000 lekë vjetra o diçka nga kjo e drejtë. Thërrime. Dhe u bë një debat shumë i madh me idenë që do të përmirësohej ky ligj, që ato të respektohen, të ndihen të vlerësuar, se muzikën ta thashë në fillim, është një gjë që të çon drejt filmit dhe është realisht
Deputati me siguri ke marr një 10 milion për rolin tënd, vazhdon akoma të anketohen. Po, sa mirë do ishte. Një 3000 e gjiri latit më kanë thënë, ke një në Saran, e paguar mjaft mirë? Po, po shumë mirë. Me kontratat të përmuajshme. Ai është nga filmat për fëmijë që është shumë i ndjekur, Mimoza Llastica dhe shihet edhe sot sepse ajo është një jetë fëmijësh që kështu e bën dhe sot fëmijë. Mimoza nuk e pash në listë. Për fat, jo, nuk është Beni. Nuk ka pasur brenda, po ta shikoje një jetë fëmijë që edhe sot është. Është gjithmonë një fëmijë më i llastuar, ca shoqe që, domethënë, nëse portofoli nuk të mbushet me lek, zemra të mbushet plot, njerëzit e shohin ai shumë, po po mbushet plot, po. Dhe sidomos do ta kujtoj edhe këtu, neve para disa muajve, u bën një 8-9 muaj. Ne kemi jo, bëm një takim, po ne ishim në Itali, në festivalin e filmit Environment, po. Edhe u transmetua filmi atje, ishte një kënaqësi shumë e madhe të shkoje tani në këtë moshë atje dhe çfarë. Dhe kemi shfaqur filmin para çatrinjve italian, të cilët e pëlqyen shumë. Edhe megjithëse domethënë ishte film për fëmijët, ata ishin gjithë 18 vjeçar, po e pëlqyen dhe u ndiem shumë mirë. Na mungojnë mimozat dhe shoqjet e mimozës në kineman shqiptare, po, të trajtuara në këtë të tregonit të vetë patjetër që mungon në këtë periudhë. Unë nuk shoh filma me tematik nga jeta e fëmijëve tamam. Kam parë ca filma që nuk ja për fëmijë, nuk për shoqje të bëhen. Ka janë bërë filma të mira shumë pas 90-s. Ka që janë bërë shumë. Por filma për fëmijë, për fëmijë është një industri që ka mbetur në vend. Ka mbetur në vend. Kastriot, do të shqetësohemi për të drejtat tuaja, për djersën tuaj se sa për ty. Unë kam hequr dorë nga kërkimi të drejtave të mia se nuk i gjej dot. Televizioni BE-ja ka kush kryesor? Sa herë na intereson BE-ja e përmendim, por çfarë bëjmë ne? Televizioni shqiptar ka drama të mia që i kanë vënë në skenë si regjisor të regjistruar, nuk paguan asnjë qindar këjo as televizionet e tjerë. Mbush programacionin. Për më tepër edhe për faktin sepse nuk është parashikuar ky problem fare në ligjin për artin dhe kulturën. Unë e kam ngritur të treja herët që janë bërë ligje që përfshinin teatrin, të treja herët deputetët nuk kanë dëgjuar nga i vesh. Kanë thënë që duhet një zgjidhje për drejtën e autorit sot e nesër dhe për fondin e veprave që është krijuar se edhe nga teatri ka klikime pafund. Të më thënë qofse shikon karnavalet e Korçës, epoka paragjyqit, Gjenerali Ushtris Deku, Pallati 176, me siguri kanë me miliona shikime në YouTube. Miliona. Janë shfaqur me mira herë, televizionet janë ngritur në vitet 90 në Shqipëri, janë ushqyer me filmat shqiptar, teatrit dhe kinemas. Dhe nuk kanë paguar asnjë qindar, ndërkohë që artistët janë atë gjendje që dihet se çfarë janë. Teatri s'ka para të rinovojë fasadën e vetë dhe pasaj vjen qeveria dhe e shem. 35 milion klikime. Kush e ka Pallati 176? Është vërtet. Mund ta shoh. Pallati 176 ka pasur që është hedhur disa 1 milion spektatorë atë herë. Po. Unë kam parë dy herë në sken me të dy interpretimet, dy grupet që sot aktorët më të mirë shqiptar janë njerëzit më modest nga ana ekonomike. Me thënë, kjo është ulëritse, lore pasaj gjërë. Jo më modest, po dalin edhe për lotën në ekrane edhe kërkojnë edhe gjërat që... Janë njërzit më modest nga anë ekonomike dhe financiare. Janë më të keq paguarit. Asgjë nuk harohet, shoh në një kanal që nuk e di se sa të drejta ka, ka 625.000, këshilltarët 421.000, ilegalët 428.000, janë goxha klikimet konsiderueshme që ne që bëjmë televizion sot mund të ishin përkthyer, aq më tepër nëse janë nga emigracioni, klikimet nga jashtë janë gjithmonë më shumë të ardhura për kanalet që i menaxhojnë. Ju falenderoj shumë që ishit në program. Faleminderit shumë, tjetër që të ka shumë xhan. Faleminderit Kastriot për lirinë. Faleminderit për festën, shpresoj të kemi vënë një listë se pa të ngjall kuriozitet, e kam në telefon edhe ta lexosh me kërcëri. Faleminderit shumë. Faleminderit.